Me idare qysh i keni punë? Qashtu po. Apo keni me hangër me pish? Jo, veç. Veç. E për çka keni nevojë ju ma shumë? Për çka jeni në hall ma shumë? Po shem. Për ushqim. A man qëta me qelë Hamdi? Po se të truj të vllavi jam. Ja Amen. po çam. Kam funksionin kam. Zarfi i mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Suharekës, saktësisht në fshatin Reçan. Kemi ardhur këtu me e vizitu një familje. Po shkojmë aty hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë ndihmë e mos me harru. Hajde. Edhe ja nisi për e qetësi. Mirëmëngjes. Mëngjes. Qysh je? A je mirë? Qa po ban? Qysh po kalon? Jo. Zoj, a je mirë? Qysh je? A je mirë? Qa po ban? Që? A je mirë? A Qysh e ki emnin? Hamdia. Hamdi. Hamdi Hasan. Mbi emnin Hasan. Hasan, po. Ti Zoj? Mirë. Emnin qysh e ki? Elfije. Elfije. Po, Satika. Qysh jeni me shëndet? Kri smut është. Smut. Qa ki smut? Unë shtes. A, ta po vini vana. Po që tash në me i? Me ilaçe Me është. ilaçe. Aha. Unë unë me të të kufizuar. Unë jam Hamdi Hasanaj. Sa vjet e ki Hamdi? E kam një të të trash jam. 42 vjet i kam. 42. Po, që për më të komt. Qysh po jetani? Të Ja, po, dytë. po, po, grue. Fëmija keni? Jo, pas Jo. vjet martesë. Që sa vjet jeni martu? 15 vjet martesë. Që 15 vjet martesë. Aha. Po, shtëpi me hama, Halit Kasrati. Zoti e shpërbleft. Zoti ma edhe Halit Kasrati më kanë mu bashkë me Barim Remaj. Aha. Kanë mu shtëpi. Mua, A jeni të marrë në ndihmë diçka? Ky ka, unë jo. unë ma 120 euro. 120 euro. A përdori ilaçe? Po, Që, plot ka ky. hajde, hajde kështu. na. Po, që tash në me imi kështu tash. A po del kush me vizitu në në një mund Kush diçka? me kush, kush e që. Jo, a veç për Bajram Ramazan, a? Gjem kom komuna. Aha. Da një me po shka është. Kanë me po. Vëlli ka. Gujim ka bërë. A, në i mropa shpisa? Po, po. A, në i sash në me këshyrë, që tash e këshyrë. Me i dare qysh i keni punë? Qashtu po. Apo keni me hangër me pish? Jo, veç. Veç. Mos o. Mënësi. Mende. Ti qysh je me shëndet? Mirë jam unë, ky sa mirë. A ti po kujdesesh për burrin? Po, a? Po. spitale kanë, ho pa pas jam. Operacion, dhe jam, operacion jam. Aha. E për çka keni nevojë ju ma shumë? Për çka jeni në hall ma shumë? Po shem, Për ushqim. po janë rëma shtajt, janë mua. Rryma shtajt. Po janë rëma shtajt, Po. në që një kësu euro. Mhm. Së një shumë më bli, a më bli ilaçe, a më bli ushqim. Po. Ja, Qa është aja fatura rryme sa? po që që, A, na ka shajtu sa është në tanont. E shkryëm sa i ka juve. Qa? 128 euro. Subhanallah. Si fabrik. Po shajtu rryma shumë. e ujë bja shtajt. Edhe ujë paguni a? Po, po, Uj, Apo? Po, po, jo. Aha. Uj, ketë sa. Me çka nxëni mena? Me drua me Me dru, dru, me drua. Keni bë dru për dimër? ka një mund, Të kush? kur, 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 bërë, ramet. Aha. Ku pimoni drut? Mbrapa dika? Më bërë Ma shpis. shpis. Apo mas shtëpisë? Ani shkoshi ka unë shikti. Koshi. Një mund pak, një Ky mund. ky koshia. Aha. Okej. Zoti ju rujt. Emocione kam. A man që ta me qelë Hamdi? Po se të truj të vllavi jam. Ja po Amen. çam. Kam emocione kam. Zoti të rujt. E Kam pak stres. Kena mi harru. Jo jam ka vdek, Kur ka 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 vdek? vjet nona. Nana ka. A jetë mi rrit? Po jetim, A, Zoti të rujt. Që ato janë 300 euro janë prej mërgimtarëve, dhe çum, edhe me hongër me pi jo kemi ble, dhe çum, edhe inshallah s'kena mi harru tash e mas. dhe çum. A ne? Mirë, Të të rujt ju, A, familja po keni, juve. inshallah. Keni mana pa ka nxënja shtëpinë që shikot gjendjen, Hajde. unë jave afroj ushqimet deri këto. Që, sopa? Çe sopa? Sopa jonë, që kjo? Sopa jonë, çe. Po kena, na. Po po gruajna. E, kjo sopa vogël. E kjo sopa vogël është. Po të të Më pa, një ashtu? Te banjo. Banjo. E qëtone, e kallzon ashtu. Soba është, e vogël. Po të keni, ja? Që? Pse u bo kështu? Shka bo që është fakt. Ka për natit. Këtu e më gjimë me atë. Ka një mu. Që është banjo është? Banjo, Ulana. Banjo qëtu, banjo, që banjo qëtu. Që banjo. Po po ishte të s'ko kush. Hiq. Këtu saloni e... Që qëtu jena të dhe? Që? Qëtu jena të dhe? Që? Që kish veta është? Vogël, saloni edhe skati. Është pajqe. Po që ba? Vetë, jo, jo, të, jo. E që kjo? Që kjo? Që i laqët. I laqët, që? Që me laqët. Që? Alili. Alili. Qëta, s'kemi qëta. O të një kej. Që me të një që marrë penzion. Këtu në numër e telefonit. 049 338 696. Jam nga është Hamdi Hasani. Këtu është marrë të në më në mu, barë mirë. Unë jam me me të kompensuar, ja. Juve, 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 familja një juve, keni keni ketë, më shumë një vetë.